Nuk dija të qesha të qaj. Pse re? Se dija, po presë edhe pak, po marr pak kohë për veten. Si dola të natë. U mendoj që Xhiliola pas ka qenë problemi madh te takimi juaj, se sa ikën Xhiliola, kreati e patë gritin të gjithin për veta. Edhe kush te Xhiliola për vete kisha, kështu që oj, tani kaluat më, ishit më afër me njëri tjetrin. Gritit të ndjeu dhe rrahjet e zemrës. E bësh shpesh ti griti këtë? Ma Leja m'jep një lloj energjie shumë pozitive si goca, e kupton, edhe është my favorite për mua. Jo vetëm nga fakti që është nga Dibra, po nuk e di, ka i çdo ditë që vjen afrohet më shumë, jo vetëm me mua, po edhe me konkurrentët. Por ju të dy nga Dibra nuk njiheni, a? Jo, jo. Po kështu jeni interesuar për njëri tjetrin atë? Jo, jemi jo. Dior larg. Është, ajo është nga Bulqiza, un jam nga Dior larg, është nga un jam nga Peshkopia. Paq është më 1 orë gjys, më furgon. Sa bonin Dibër. Nuk është se keni njëjë të përbashkët. Jo, jo, jo. Jo. Edhe më pëlqen, domethënë se është pëlqen dhe fakti që është gocë që nuk klem balt. Ka një mbiemër. Se ka momente që edhe mund ngjelesh në balt, po ajo. Keni një mbiemër ju të dy? Po. Balliu. Kë mund tjetër rastësi. Është rastësi, nuk. Është rastësi më. E kuptem, po ri. Po është mbiemër shumë i përhapur këtu në Dibër. Po. Balliu. Të dy. Mirë, është një nga ato raste që nëse martohen, ja, unë banë dhe mbjemrin e saj dhe tëndi një kosi. Po, më martohemi. Unë faktikisht mbjemrin Balliu, nuk e kam nga, e kam nga qafshtama krujës, më origjin të largët nga studimi, po të pjesë e kam vure edhe të pjesë e të prezentimi parë që ka ardhë momenti që më tha Balliu, edhe kam shumë përgjësi nda e Klejas, për vetë faktin se ka e para puna sa jo kam mbiemrin tim Balliu. E dyta është nga Dibra. Arsye për të pasur përgjegjësi. E treta. Ne prandaj kërkove vetëm 20 lek borx dhe jo më shumë. Të mundi kërkoje edhe. Ata mund ta konsiderojnë se u ka një portofol. Ë, një mbiemër, një portofol. Në përqindje investoi Klea këto lekë? Jo, unë thash. Do të thënë nga këto që fitove dhe diçka kish atë ditë, atë ditë sa kisha qenë kazino edhe kisha marru isha zero edhe... Jo, jo, se pam në video marru të lekë. Po pjesën e ta kisha... Kredi të lutem, ti po bën shaka. 500 euroshin me 20... Po bën shaka. Ta në qovë se i fitoj, ti kthejme pas taj atë diskutimi, ti kthejme pas taj, nuk duat të ndalemi tani, se do ndalemi pas taj. Po ti, mirë, këtë mund të mas qarosh, ti vërtet doje t'ja merje para të Leas. Po 20 qënë të kisha marrë, më kush i nga legu, pse ty me dojnë 20 qënë të ashtë se merë? Jo, se marrë. Se merë. Marrë qikë më shumë. 200, 300. Edhe i qikë më shumë. Nesë. Në bjullë në i vrimë o gridisë, me 20 lekë që do bërë? Po ja, ideja është që unë paka shumë ja di edhe... Sa lekë kam portofoj? Ja di edhe atë mundësine dhe kushtët e... Edhe po në vite zorë mi i kërku më shumë. Ti ishte për mu, ti ishte për mu. 20 milion zemriste. Ti ishte për mu dhe i kisha kërku 500 dhe 500 dhe i kisha marrë. Lidhja me kushtet dhe këto s'ka të bëjë fare se kush më jep mirë, di shumë mirë që unë kam mundësi shumë të mira ekonomike ke familja ime. A është mira gjëra sa nuk e ke problem ti marr veshë dhe grit. Një sugar mama, a mund të jesh ti sugar mama e gritit? Je 19 vjeç, kupton? Po s'ka lidhje, po flasim për pjesën monetare, unë financohem nga prindërit, e kuptoj, kam thënë këtë gjë. Të ka ndodhur Klea që një djalë të kërkojë ta para në takim të parë? Jo, ose dhe në kanë dhënë, po. Gridi, të kanë dhënë, nuk kanë kërkuar. Gridi me ka mendu dhe për qunirë, se ka qunirë, se s'de jetë qunit buk në gojës unë që ti marrë lekë të saj, kupton, se si o mashtë. Mime, po të gjojë pak të një gjojë, përveç Gridi e kuptoj, i lëri këto monologet me vetën të ndë, po të gjojë pak Klea, në Klea thot që kjo gjë si ka ndodhë ras një erë më për para, që një djalë të të kërkoj para, për kundra si të kanë dhënë. Çfarë tregon kjo për Gridin ose për marrëdhënien tuaj? Ja kam thënë atë në takim që uli gjitha pikët. Po s'është ulje pikësh, është një gjë që është reale, kupton, ishte situata që ndodhi. Un momentalisht mund të kem 2000 euro në xhep. Klea, nuk të ka ndodhur asnjëherë më parë që një djalë të kërkoj para? Jo. Kur? Do t'i rikthehesh e Gridit për një takim tjetër apo kjo është katron një herë mirë? Tash është bë me lek Gridi, kështu që. Në ska lidhje me lek, se un punoj vetë jam me zonja vetes time, kam thënë që fillim. Do t'i jap un 200. Gridi dëgjoj pak Lean. Borx sigurisht, borx, jo. Unë kam thënë aty po të më kërkonte për diçka tjetër. E kupton, është normalisht, çdo njeri ka probleme, mund të ndodhi. Po mirë ti këtë djalë që po të kërkon para në takim të parë, do ta kishe konsideruar për ta vazhduar njëojën? Po të kishe pasi... Cila do qoftë arsyeja? Do ta mendoja. Do ta mendoja? Po. Goca ju ka ndodhur ndonjëherë që një djalë të kërkoj para në takim të parë?
Shqyria. Shqyria. Sa më vetë çdo të marrësh ti. Kjo që takim parë ti kërkosh lek tjetrit. Vetë i kërkon diku tjetër, nuk është opcion i parë vetë ti kërkosh lek. E kuptoj, po ti nuk e kupton atë ç'a influencë ka ajo pjesa kazinos që t'lursh kazino, kupton? Nuk e kupton ç'a lloj ndikimi mund të ketë. Tek ty. Po mirë, gota, unë tek e fundit jam realist më mek. Ja si sot kuqe zez. Je ça do shkemi se jo. Po Nada, ke probleme pasaj që do të. Jo, më nuk kam probleme fare. Unë vetë për ludopatia jo. Gjongjo, unë nuk. Ludopatia është një sëmundje për mendimin tim. Për çfarë sëmundje kjo? Është nuk i themi tani, shkojmë vonë atje. Cilar sëmundje? Enada, më thuaj pak reagimin tënd nëse një djalë do të kërkonte parant takim të parë. Cila çfarë përgjigje do merrte mbrapsht? Sigurisht që jo. Ato që kam thënë unë. Po pra. Pikë edhe tani se di varet nga situata, edhe mund pikë, ja. Edhe mund të ikën nga ta kështu. Po ti ikën më se kshu je ti ikën, e kupton, si ti nuk e. Po flasim për situata të tjera, po flasim fare për situatën time. Flasim për eksperiencën time, për çfarë po ndërhyn? Pa lidhje. Kilda. O grit, pash zoti nuk mund merrej mua në telefon. Prit më prit ta marr. Kujto se duat të gjej pak vetëm asaj jo. Mere mua po the zemra, mos ja kërkoj e klesa, o Andre, më duhe 20.000 lek, vinde vlajt i jepte, shdo me? Po ideja që unë kam një loj konfidencë me klesan edhe ja kërkova, unë sigurisht që dja këtesha. O griti për herë të tjera, ke kërkuar para ti gocave në takimem? Sërsu kam kërku, po edhe më kanë donë, për shumë. Hmm? Unë jam tip që e du shumë legu në me, është jo gjirë, do më thonë, jom tip që jom su me shumë lek në për gjep edhe po të mi kishtë adon 20, unë di kishtë adon 200, kupton? Ajo se boni si gjithë s'ka gjo, 20 sot unë di kishtë adon 200. I dojë të tjepë dhe me familje. Fajt, për 200 cënë të ndë. 200. Më besoj që jam shumë mirë. Nuk e din mërë se ti nuk e din. Si 200 shumë. O griti për ndë një dhe, oke, pas në i mardoj një ti. Do e i pja unë një 200, që i që të thohë, se s'kemi artë tu t'i kërkojmë lek njëri tjetrit, të? Si lek njëri tjetrit. Po mi më të ashi fakti që se ti ti s'kam panë herë që të folësh për çështje leku, kupton? Po s'kam, kemi pse flasim? Pse duhet flasim që në takim parë di kërkosh? Unë flas për lekun, se unë e du lekun shumë, kupton? E dashuroj lekun, nuk. A ndërsa kur themi ne femra që e duam lekun, kur un po spata 600.000 lekë në xhep çmenëm. Kur themi ne femra, sa lekë tani në xhep? Por do t'i hapësh ti xhepat nuk. Momentalisht i ndrova, momentalisht i ndrova pantollona. Po me sa lekë ardh me vete sot? Me sy të ballit 900.000 lekë. 900.000 lekë. Siçi kam kap tek dorë kazino 900. Omeg, kur themi ne femra që i pëlqejm lekun, po ti nga puna s'ka për gjë, ti gjithë nga kazino i fitoke. Nga puna e kam 200. Kazino li lekë, griti nuk fitojnë lekë, edhe këto mesazhe mos ti japim. E marr vesh. Po kur themi ne femra që na pëlqen leku, gjëja e parë që na vendosin ne janë materialiste. Gjëja e parë që thon. Kaq që s'kam parë se si bëjnë burrat mbas një burri tjetër që ka lek. Bravo Zhaku. Po. Sinqerisht. Nëse në herë je ndjerë sikur unë nuk kam respekt për ty, tani ke fol shumë super drejt. Çfarë thash? Jo, ka thoni gjë shumë bukur që unë çfarë ka thon? Nuk e di. Çfarë ka thon më shumë? Shumë e përpik. Ja sa ta. Kelda, dua të dëgjoj pak Keldën, qetësohemi pak. Nuk kam asnjë koment, ndoshta ta njoh. Do ta njohësh Gritën? Po, të intrigon edhe kjo që ka ndodhur. Do t'i jepje lek? Nuk kam koment, nuk do të komentojmë. Okej, ta shikoj, jam shumë kurioze. Inshallah dini një herë të dy, po do t'i kërkosh lek vetë. S'kam kërkoj lek me fajde këtu. Më kupton çfarë po të them? S'kam marrë kërkoj lek me fajde. S'kam marrë kërkoj lek me fajde këtu. Thjesht ishte situata ditë edhe pak si batut dhe mu deshën me thonë drejtën ja kërkova, goca s'mi dha, s'ka gjo e mylli ma. Si pa e bënd t'i gridi si ata që janë ato eksperimente sociale që bëhen në rrugë, që del dikush, që është i pas tre, që të kërkon ditë shka dhe në fund fare të vjen me i qekës madhë, bravo, t'ishe më dhe po, një kafshat brukë, ku t'i do të japë 100.000 euro! Po, dhe e pësha 2 fish, 10 fish, s'ka gjo e mirë kuptojës, s'është problem. Êshtë eksperiment social kjo që po bën gridi, Rebeka. Qa një mjerë do t'jap ty më për lehet mua petë? Megi, mua nuk më ka ndodhur në njerës që po të ndodhë e qarbonikën me vrap? Apo ja jep? Nuk do e jep, ja Megi, jo. Se nuk jam bank. Do t'a takoj e më? Jo. Okej. Ka dikush një komend për... Po,
A mu mi ka marr gridin një herë, akoma s'mi ka kthyer me lujt bigjoz. Po do t'i jap për bursën atçmene, durose. Para ca ditësh mi ka marr 1000 euro gridi për me lujt bigjoz. O gridi e din për ç'a do t'i jepja lekët, se më duket e paske problem. Do të jepja lekët që të veje të shikojë nëse ke si sëmundje të vërtet. Si ishte do të ndihmoja nëse e ke vërtet si problem si gjë. Ndihmosh ti absolutisht. Po them që në atë rast do t'i jepja. Gridi vet personalisht marr 300 euro për qethje, nuk kam nevojë. O Gridi është vetë pse ja kërkon asaj gocës? Për çfarë? Ti ke marrë në kazino prap 1000 euro për të shkuar në kazino? Ja ka kthy prap me sa di. Po i kam thonë që dia kthe prap. I kam thonë që ka 900 blendo. O Gridi ka 900 me vete. Jepi 900 i ke dhe 100. Unë mendova që mos pëvyn ai san urgjent apo ai nuk të tha pse i duhesh. Pastaj O Gridi të lutem ta xhej pak. Pas disa ditëve. Shuna. Pas disa ditëve më tha, folëm me kamerë, isha tek puna. Më tha që kam qenë te puna, shok, jena taku live mos. Okej. Pse kena bisë du, po s'u kujtohet mirë se unë pas e u thoj gjithmonë edhe ta them unë si novi. Dakor. A mund ta xhej pak Blendoni të lutem ta xhej. Edhe më tha që kam luajtur bigjos dhe atëherë u bëra peshman se avash se s'duta ta me një fjalë ta ndihmoj të shkoj përpara në këtë rrugë që ka zgjedh për me luajt bigjos, kupton? Po pra të morë. U pendove që edhe. Ti morë. U pendova se nuk e dija më herët se do shkoj të luaj bigjos, se nuk është besoj rrugë e drejtë ajo. Mendon se u të kthej? Nuk e di nëse do më kthej, por nëse më kthen, Allah i qofshin. A ke një 10 mijë euroshe? Kam. Gride. Do ma japësh? Patjetër. Gride. Un me vërtet i ke dhënë lekë borxh? Po i them. Po i them Blendoni që tash inshallah më shef Zoti, Zoti e boft mare. Po prit o vlla. Qëllosh. Jesh ti prit. Tani me të lutem që ta sqarojmë, po tallen me ne apo po ka? Po nuk po tallen. Tani dua të xhej pa gritit dhe do vazhdojmë ta tani ta do të do të dedikojmë gjithë kohën e nevojshme gritë për të. Jon thjesht po qarkullojnë shumë aleks. Kaq, siç e thash fillim, un jam tip që pëlqej leku kesh në xhep. Nuk e di sa jap. Pëlqen leku të tjerëve. Leku kesh, jo leku i tjerëve. Të tjerëve. E ke marrë Blendoni 1000 euro po apo jo, s'u sari të kuptoj. Me është e vërtet kjo apo jo? Ajo është me smi edhe Blendoni. Është vërtet. Është artisti vërtet Xhaku sa i vë. Ai e tha. Megjithatë, si e lekë Blendoni? Dëgjoj, ne po diskutojmë. Xhaku se bum kanë borx edhe njerëz të tjerë me shumë më të mëdha. Unë leje tash i pas. Ai ka vëruar dikujt tjetër në këtë studio Gridi para borxh. Ti Blendon kur do të thosh thuash jo. Nuk është jo, është një soi përgjigje si po ja. Ai ka kërkuar Gridi dikujt tjetër në këtë studio para borxh. Si bone lek me fajde ti.